Hagru. Ej, au lovë ti. Hallaj pak. A pas kanë bon hiç ajo? Po, po, ma mirë sot. Inshallah po na bin një pul kloçk. Po, as. Ai knusi nuk po mduket mirë. A be gru. A ti knusi ti bëhet qarja, po këtin gjallit ton shka mi bo. Shka puna e ti, po banohet për herë për punë. Zdi, 10 herë shkova me thirë me nzi u qu. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, birë. Qka në puna jote, o birë? Se hetë po banohesh për punë? A hangre buk? Jo. Pse more jo? Po bukën shtrum të alash. Më të shka unë punë. Nuk jam mund, nanë. Qysh më resi hund? Nuk muj me hongër. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Qka puna me këtë djale? Iq nuk e di. A ka nëj problem? Ja, nuk ma merë mendja. Në ashtë o i lodhëm. Ja, ja. Ka nëj problem, sigurisht. Duhet me i ranë fije. Qyrsa? I bëtë qaja. Hapë rëbir, hapak. Nuk po muj hecë, non. Po pse bre, hapak? Kur gjës ke hongër? Hecë se ke prej bukën. Jo, non, zdu. Po shkoj të flej. Omet. Falë ba. Shka ha puna me këtë djakë? Sen s'ka ba. Në shta t'ja mor menja që ka i në rendë burnis. Rendë burnis? Po burnia ka rendë tjetër, e jo kështu si kë. Lene bre dhe ti djallin rahat. Qështu do thonë le, le, djallin rahat, kemë ja pa shërën. Ta dishë. Kryve, u lodhe, bur. A, dhe, pak po, gru. E ti? Që? Shka bane? Thash po ta kepi, që to i shkep. Mirë po e bashkë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, birë. A more bukën me vete? Po, e mora. Ditën e mirë. Ditën e mirë.
Sante, nuk e lampa e vetë shka në punë e ti. Edhe nuk e ka qare pa më kalzu. Po hajtë bre dhe ti më së bënë bezvese. Njeri na jere dhe pa diala mërzitet. Veçën mo, dhe në punë e së një gjej. Ashtë edhe ka mërë zanat. Po, po. Sot më konë në Albanë je agë. Dhe që edhe ti je ka lazron shumë. Ta dishë, shërën kena me opa. Po hajtë bre burë, se bold jem të miri kemi. A i krejtë rogën që e merë ty për ta bjenë. Edhe me ta shpirti nënës. Sa i vogël, krejtë rogën ty për ta bjenë. Mësuanko se bold miri jemi. Po be gru, po veç. Duhet me prak qere me kaldru. A ditë ke daja i ti, e vetë ke diçka. Kja prej ke shkurt. E këshyrsha, veç e këshyrsha. Me thonë që nuk është i meqëm, jo. Hajrë Zotit. Bir. Që thashtë e ke që këtë sonë se pullet për shpërndajnë kënjene për shkepin e shivi pas e për lakit? Po ti, a u lodhe? Jo, as pak, bab. Ah. A ma jep tërfukin pak? Jo, be bir, jo se e lodhe. Ja, mu se baj derë pjeqë. Po? Ka lezet, ku lehani krejt bukën. Shumë bukën e mire kisha bo, nana. T'lumë shin ato dy duke. Ju pas bo mirë, shpirti nanas. Metë, shka boni ti? Paq, po isha be me Bajramin, do gurë kishim me i bajt. Apo? Bajrami apo pagun i qajo, se aj fort shtrydh që është. Po mirë, mirë. Mirë. Edhe vlat kam, t'lutna, vlat kam mos qarandë. Ti rije, te ki ki mush 15 vjet. O, lumi unë kush po ma ban gajle. Unë e që shto po të tham ty. Unë i ka të shkojt flej, e bo fshu gjumin e amël. Gjumin e amël, bir. Gjumin e amël, bir. Natën e mirë, met. Natën e mirë. O, met. Pallë, bab. A je ka e di shka të ndodhë me këtë djallë? Sa din ti, qa që dhone, be, bab? I edhe ti, mo. Lene djali ratë. Notën e mirë, se po shkoj edhe unë me fjetë. Gjumin amëll. Gjumin amëll, bir. Gjumin amëll, metë. Oj, gru, veç edhe na mund që u me ra me fletë. Hajde ti ngrejmë që to edhe po shkojmë. Po, qenë, gjumin. Gru. Mirë mëngjes, bab. Mirë mëngjes, nan. Oh, i miri, nana, sa e zgjua. Mirë mëngjes, bir. Po, nuk u mërë gjumje, u zgjova sot pak ma herët, pa shtikri do pun të vogla. A, ngre buk, bir.
Po, ja kam shtru edhe juve, gati e keni. Oh, a lum nana për ty, o i miri nanës. Un po du të me shku ta shpun, mos të vënohem më tepër. E, ditën e mirë, babe, bëfsh. Ditën e mirë, bir. Ditën e mirë, nanë. Shpirët e nanës. Ditën e mirë, bir. Kalofsh mirë. Ja, nuk mujtë të miranë pije njëri. Ja, ja. Pajde, gru, mësre pas ka shtru bukën, ta hajmë një kaqëre bukë. Hajde. Tute. Ka që më tute është ti? Jo, po, dyqysh paprit. Mush, mush. Hia. A përherë mbushu i këto? E këtu i ta? Këtu ofër e kom shpinë. Emrin që e ki? Lule. E ti? Fat. E ti prej ka vjen? Vin një orë e gjysë lakë të vendet. Ditën e mirë. Se mos po vënohem për në punën. U dhe e marë. Nesër prap një të nko, apo? Kalzon edhe në atë keshmi? Edhe ti njeri, lëni mërë e fëmijë të rahat le të keshen. Abe? Kur gjo po palidhe po foli me dhe na. E, mërë ti njeri, hypë se të vrava, shdrypë se të vrava. Fatë mirë birë. Hajde pak me nonën për jashtë. Hajde nonë. Omet. Folë pa. A fole me ta? Vallaj, bo, sen s'më tha. Qysh sen nuk tha? Nuk more vesh kur gjo? Hiq veç më të regoj ke... ...qysh kanë po a i garet e në Alboni, kure kanë madhë një gomorë. Kallë që mara kallë zorë tjetër, shka më su kesh? Po, vallaj, bo, sen s'ta?
Sen nuk dija sens mora vesh. Nesër ku kemi shkuti. Po më ka thirë baj Bajrami, kemi do punë. E nuk shkon nesër të Bajrami. Nesër që është herët edhe del me përcijën ata. A mora vesh? Ani, babu, bo. E që është? O lodhe, Bob. Qeve birë pak. A unë njëse për puna? Po, Bob, më zdo anona, të shkoj. Ani, birë, ani. Ditën e mire, Bob. Ani, ditën e mire. Met. Met. Po, Met. Po, Bob. Eske. Shko shpejt për cilë e ka të shku. A më këshur, më të shove të e për cilë. Tinës. U, Bob. Që ne marrë vesh se shka është punë e ti. Që nuk po vje? Unë i rëdha në kopo, ti ndështë e pak herët. Ndështë. Po nështë dikush e në qëtë problem? Zbësën që vjen dikush ka që herët me mu shuj. Zvonona për punë. Rri edhe pak. Jo, nuk mundë. Ne së takojemi prapë, njëtë në vend edhe njëtë në kohë. Miru pafshim. Bobo! Abe! Qka erë? Ma nuk e për cjela? E për cjela. Edhe e mura vesh që kish. Ha, qka kish? Ha, Bobo. A për e qka kish kalzom, hajde? Po, tako i kemi një qik, te kroj i lajthis. Qysh? Po, Bobo, e kish ka për dore edhe bisedojshin. Me shku, me marrë vesh, kush është ajo qik, e kujtë është, edhe shka është muna saj. Hetë shpejt! O, po, po. Shka po kesh, Met? Shka ka për më kesh të? A di se kjo puna është serioze, del dikush e vret, gjall jem me qika të huja në për mal, a? Hetë stësh, hetë shpejt! Ua, baba, u lodhe. Alla që pak bjerë, ha? A more vesh, që ka kujt ishte? Po, baba, kesh edhe mora vesh që ka kujt ishte. Po? Ishte që ka një farë agamall, pi thëshin. Që ish? Që shto mora vesh, baba. Që ka agasmall? Po e dibre kush është agamall, ha?
Pse kush është? Pa janë zhëngiri maj mali kësaj nahije. Ai nuk na ban mal asa një pul. Ja, po më dhimë të gjalli, fel ka hyja. Po duhet me këput këtë punë sante. Pa tjetër duhet me këput. Ty shje gjelja, a u lotës? Shumë mirë, bab. Jo, pak. Ngok ne i gjelja. Na e kemi morë vesh se e tu taku me e qik të kroni i lajthive. Po, është e vërtet. Edhe? Edhe... Gjelja. Për këtë punë, njerëzit quajnë pushkë. Po mirë, bab. Unë e dua qikë. Edhe ajo më do mu shumë. Shumë do. Edhe mendoj se kjo punë këtu do të me përfundu, bab. Ngok ne i gjaljem. Ne e kemi marrë vesh edhe kush janë ato. Edhe a janë miq për neve, apo nuk janë miq për neve? Edhe? Nuk janë miq për neve. Bile, bile, ma mirë me thonë djali em, na nuk jemi miq për ato. Ato janë zinginet matë mëdhaj kësaj na hije. Nuk na bajnë e sopë neve, hiq. Po mirë, ato, qka janë? A hajnë njerëza, hajnë gura, nuk përkuptoj. Ngo, kasha pa thamë. Kjo punë me kaq merë fund. Edhe nuk du me të pa mo, me dalë me atë qikë mo. Që ta është po? Po që na u të lovit krejt shpija. Qaq, kjo punë është e prejme. Sa ma keq. Qu, hajde, hajde edhe ti me ata hup. Se krejt ti ki fajet, ti ki lazru. Kam thonë, keme apo shërin. Po ndo kështë shka në regull. Mirë ja, mirë. Pata një problem, po e regullova. A je i sigur që e ke regullu? Po, po. A tërë të fladiti pak. Mos. Qka? Mos. Qka u bo? Ndo kështë e nako dikush. Kush? Nuk e di veç duna me shku. Duna me shku. Ish! U, Fatmir. Nan. Qka ke bir? Azja. Po shkoj të pushoj, ma mirë. Ane bir, shka pushoj. Thank you.
Ja, unë sot du me taku mësitin Alushin. Mi thonë me na gjetni nuse për djalin. E mos po ratohet. Na shta ratohet, mire ki. Fati? Po, ti kush je? Unë jam shoqe e Lulës. Lulës? Ku është Lulja? Çka ka ndodhur? Pse nuk po dal më këtë Lulja? Ajo më tha me dal këtu e me tregu se familja vete ka kuptu se ajo po shihet me dikot e kroj. Nuk e lonë më me dal prej shpis. Më tha me tregu se edhe ka me feju së shpejti. Ka me feju? Deri sa t'jam gjallë, s'ka shans. Shhh, lutem. Së? Familja vetë janë shumë të rept. Babaj edhe vlaznit e vetë janë betu se s'kanë me bot keq, ty, verse ajo i ka lukt shumë. Kalzom, ku e kanë shpinë? As mos shkoje men me shku atje se nuk është mirë. Veç vetës i sjell probleme, po edhe Lulas. Kalzom, ku e kanë shpinë, gjall, a dek, unë e du me shku. Kjo nuk është mirë heq, po mas i po këm ngull. Ta tregoj unë shpinë. Regull, hajte, shkoj. Tunga tjeta. Tunga tjeta. Agamale, është mrenda aty. Po, mrena është. Po du me hy me folë diçka. Bujrëm. Bab. O, hajde, bujrëm. Një musafir. Mirë se erdhe a djali. Mirë se ju gjeta. Qishine, jeni mirë. Mirë me thonë. Shifka, nëse ke ardhë për punë, nëherës po dive shka me thonë, gjemë t'janë në përdugonet e veta. Jo, jo. A ka malu në punoj, e kam punën teme. Po? Po, kam ardhë për një punë tjetër. Hali koftë. Unë jo majtë që e do të qikën tane. E? Do me thonë, ti për qilet kam lip e për toget gjeta. Ti ai shka i kidal që i këseme të kroj? Po, unë jëmë qaj. Unë e du që i këntane, e va jëmë do mu. Morave që doni me feju dikon. E dije që i gaboni shumë agamal. Paj. Kismetit nuk i dihet. Kone fundit ma ka lyp në tre vena. Me një ven, fort më ka pëlqy. Familje e mirë, zengina, edhe gjalli i mirë. Qa ti du me mërtu. Kështu që ti je i lirë. Kadal mujtë është me shku për këtu. Po gabon shumë agamal. Agamal me pas gabu najherë. Korë si shakon kësh ka jam sada, mure vesh. Ti ke gabu shumë. E na ketë gabim të falim këtu ku je. Tash, mujtë është mu largu për këtu. Birë, për cjellët e dera. Vesh di e një agamal. Pa? Jetu ma shkatru jetën edhe mu, edhe qikës tane. Mirë mbeq. Ame gru.
bardhi. O, Alush! A ka bojrëm? Hajde bojrëm! Hajde mirë se erdhe! Për që keni punë vrej një miraj? Hajde urna! Po prit mare një herë mare. Mishde, mishde! Qikën që e lepët për djalin. Ja u dhanë. Alush buri! O, Hëllum, ja unë! Për hajrë ju koftë! Hajrë patsh! Hajde faleminder! Hajde faleminder që ke qëllohë dhe në fli! Për hajrë zonë! Për hajrë zonë! Hajde, hajde buri! Faleminder! Hajde, me bërë! O, me e kërjem! Bjerë ma qatë ku buri! Ma shpejt! Bjerë ma shpejt, djali jem! Hajde për hajë në kohë, djali jem! O, Alush! Hajde bujrum! Hajde për hajrë! Hajde faleminderit! Faleminderit! Prit që u këzot! Faleminderit! Faleminderit! Men hajrë e juve! Hajde shkojmë ka bujrum! Drejt me ty. Unë e du dikon tjetër. Dhe kom e dash gjithë gjithën. Deri sa t'jem gjallë. Pa te kanë martu dikon tjetër, mesor. Jemi nuk do tjetë rahat. Deri sa ta gjej prap. Nëse me ndonë me që jetë pa deshtë. Ti atë e rri. Edhe unë së ti. E du dikon tjetër. Ama fatim prunit e ti. Lule? Fat? Du të vezdi shka ga mollë. Ha? Atëherë kur kesh të tja, po të kujtohet. Por të ketë që pa të sil me mu. E tash, kejt puna ndroj, kejt ndryshe, nuk pe marvesh fort mirë, pse u pa të sil kesh ashtu, e tash ndroj. Qatë dit, kur erdhe te unë? Bir, këtë djallë, ka gjabur më dukë,
Nesër, du me ma gjetë babën e vetë, edhe ma bjerë këtu. Du me folë me ata diçka. Mirama, këtë punë, vetëm unë, ti edhe Zoti, kërkush që të zbën me dita, mure vesh? U po, babë. E, shka zbën baki. Tu në gjaqeta, zotni. Tu në gjaqeta? Jam dhe lagës mall. Po? Pa si jash bre baba? Mirë, falem der. Ka që baba me të tirë rëgjentisht nod. Hajde, harli koft. E, për pak më bo prav unë edhe ju bashk me mu. Edhe me në zonë belaja. Po nuk e besoj. Kalon edhe kjo vaki. Ngom kënej. Ata s'kan faje. Pa me këshirë hol e hol, qashtu duhet. Koha jeme e jote ka kalu, ta shash ndryshe. Unë, vetëm se qaqike kam, si drita e syve të mi. E për që ta, këtë punë, s'ban me ti të kërkush hiq, ama kërkush hiq. Po, mor vesh, ta dish se ki me pas punë me mu. Mos ki dertë. Kjo punë merë fund këtu. Ja, ja. Ja, nuk merë fund. Kam vendos me të dhonë qikën për gjatë. Edhe... Asë ati mos i kalëzo. Zban me ditë. Se masanej mirët vesh. Edhe ashtu ai nuk përdoj ke mendi për dikam tjetër. Unë mik me ty? Po, kismet. Vetëm se qoma një mësit, edhe unë me njëre e abdorën. Po në rrugës kesh për të alushi mësiti, edhe deshta me qu mësit një, tjetër konë. A i marë thonë nesër, dhe ta qoj mësit. As, gjali jatë. As, tjetër kujtë. Ama kër kujtë mos i kaldhohë. Se masane, janë isi folin, janë taku vetë e kruaj. Iq mos ki dertë. Kjo punë, merë punë këtu. Nesër, unë ta qoj mësiti. Ali koftë. Hajde e valla. U la marë. Edhe. Për hajna koftë. Për hajna koftë. Për hajna koftë. Hajde. Mali, mali. O, Alush, be burë. Po që shqie, be Alush? Po, mirë, be ukë, nam, po e shtim, dhe qësh. E ka shpia? Mirë, kejtë mirë. Mirë, mirë, shqyrë zotit mirë janë, kejtë, mirë janë. Alush, e di për shkatë kanë tirë? Po, lukë. Me të qumë sitë në një farveni. Hajde, Arli koftë. Për djallit i ka bo 21 vjetë, mua betët kanë nisna për katon, për enën, jo e japin nëse, jo nuk i japin nëse, mire që e pas e preket mund. Alush, ngo, mua betët për herja njerë. Qashtë, qashtë, qashtë. Po ti, shko të Agamal edhe kërkoja qikën për djallin dem. Të Agamal? Po. Marauk. Ti, meq me Agamal, po jo, e burë, e këtë më. Jo. O, Alush Burri, puna jote është me shku me e kërku qikën. Qaq, a moreves? E për këtë pun, i ki 100 dukat. Po më vjen marrëve uk me shkuve, po mase pase preket pun, hajde Arli koftë. Ama t'luta mos hara, 100 dukat. Alush, 100 dukat, nesrë ki, kur t'ma i pshlajmin. Hajt tash. Hajt, hajt. Miru pafshim. Hajde me të mirë, me të mirë. E kalyp, qikën e Agasmal, për gjallë, u këbardi. Po, Agamal, ngulli kam, për ndryshet e desë nuk isha ardhë. Po, po. Qun kam? Atëherë, për hajri koftë. Për hajrë, për hajrë edhe juve. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Atëherë mos i marrë shumë kohë. Ja, ja. A birë, bjerë një atë i kafe.
Po, valo, qashtu akon, qysh patat? Valo, une për veti sen s'kom dit. Un prej fillimit e kam dit këtë mesele. Prej fillimit? Këtë ku keni shku, ku jeni taku, shë keni bon, te keni bon. Mirama, s'kam dashbi mi prish ditrin. Mirama, ju dune me respektu e me dasht e me dikmu njën i qetrin. A mërë të vesh? Unë i kam 4 gjem. E qëtë qik. Gjem të shqyqir për Zotit, kam digju, kam punu, kam gjallnu, e përse ta dhe ju kam ble dugajën sherë. Qëtë dyqanin tem, që e kam midi sherit. Po du me avon qikës teme. Normal, edhe dhëndri tem. Karari ko me vi. Falinderit. Falinderit, Kamal. Falinderit. Inshallah, e gëzojnë. Hajde, urnomi. Inshallah.